Përshëndetje miq, uroj të jeni mirë dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Po dëgjohemi përsëri me recetën e radhës. Këtë radhë kam përgatitur ëmbëlsirën tradicionale greke për krishtlindje me lomakarona. Janë ëmbëlsira të cilat aromatizojnë shtëpinë, janë fantastike, janë të thjeshta në përgatitje, mjafton të ndiqni hapat me radhë ashtu si duhet edhe masat fikse. Fillojmë pa humbur kohë nga përgatitja. Do fillojmë me shërbetin. Në një tenxhere ose tigan të thellë do shtojmë 300 ml ujë dhe 400 g sheqer, disa karafila, 3 shkopa kanele dhe 2 feta portokalli. Masën do ta vendosim në zjarr të ngadalë për rreth 10-12 minuta, sa të tretet sheqeri dhe të marë pak ngjyrë të artë, kështu si tregohet në video. Pasi është gati, do t'a heqim nga zjarri dhe do shtojmë 100 gram mjalt, do t'a përzjejmë dhe do t'a lëmë të ftohet deri sa të shkrijë mjalti dhe shërbeti të jetë i ftohtë, pasi në përfundim na duhet i ftohtë. Ndërkohë që shërbetin e kemi përgatitur, në një tjetër enë do shtojmë 200 ml lëng portokalli, 200 ml vaj lule dielli, 100 ml vaj ulliri, 1 lugë çaji kanell pluhur, 1 lugë çaji karafil pluhur. Do vazhdojmë me 50 g sheqer pluhur dhe 1 lugë çaji sod. Masën do ta përzjejmë shumë mirë. Madje gjatë përzierjes do shihni që soda do të filloj të krijoj disa kokriza. Do vazhdoni ta përzieni derisa masa të qetësohet, pasi soda do jetë duke vepruar me lëngun e portokallit. E lëm masën me një anë dhe në një tjetër enë do shtojmë 500 g miell gruri dhe 100 g semolina. Të dy përbërësit do t'i përzjejmë shumë mirë derisa të na krijohet një masë e njëtrajtshme dhe pasi është përzier shumë mirë do vazhdojmë të shtojmë masën e lëngshme që përgatitëm pak më parë, pra do t'i bashkojmë të dyja masat. Do t'a përzjejmë shumë mirë në fillim me ndimin e një luge dhe më pas me ndimin e duarve. Do t'a shikoni me sy, miellin mund t'a shtoni edhe pak e nga pak, në mënyrë që të shikoni konsistencën e brumit. Dua t'ju kujtoj se nëse jeni rinë në kanalin tim, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles, kështu do njoftojni për çdo recetë të re të postuar. Pasi është punuar brumi, do shtojmë lëkurën e një portokalli. Do vazhdojmë ta përzjejmë dhe më pas do t'i japim formën karakteristike të melomakaronave. Në sipërfaqe mund t'i çponi pak me pyru ose me ndimin e një thike, kështu si i kam vepruar unë. I vendosim në tavën e pjekjes dhe i pikim direkt në 200 gradë derisa të jenë gati. Mos harroni pjekja gjithmonë në varësi të sobës që keni. Pas pjekjes, ashtu si janë të nxehta, do t'i vendosim direkt në shërbetin që përgatitëm pak më parë, i cili duhet të jetë ftohur plotësisht. Do t'i zhysim shumë mirë në shërbet dhe do t'i lëmë për rreth 1 minutë. Do shihni edhe vetë që janë gati për t'i nxjerr jashtë, pasi nëse do t'i lini më shumë, do fillojnë të prishen. Pra, duhet t'a përthithin shërbetin aq sa duhet. Pasi i kemi lënë në shërbet mjaftueshëm të gjithë, derisa të mbarojmë të gjitha, do t'i shtrojmë në pjatën e që kemi vendosur për t'i shërbyer. Në sipërfaqe do shtojmë mjalt dhe arra të thërmuara. Dhe vetëm kaq ju duhet dhe i keni gati. Si ju duket si recetë, e keni përgatitur ndonjëherë në familjen tuaj? Nuk dua të haroj pashtuar se këto masa që kam theksuar në video do të përgatisni rreth 40 melomakarona. Si ju duket si recetë, nëse ju pëlqeu kjo video, mund të lini përshtypjen tuaj në koment ose mënyrën tuaj se si i përgatisni në shtëpi, nëse keni ndonjë përbërës shtes apo jo. Unë ju falenderoj për të gjithë vëmendjen tuaj që i kushtoni videove të mia. Faleminderit.